Ambasadori Amerikan në Beograd, Christopher Hill, në një prononcim për mediat nga komuna e Preshevës ka folur për çështjen e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Hill ka thënë se për asociacionin nëse do të kishte një zgjidhje më të mirë, sigurisht që do të shfaqte interesim. Megjithatë, shton se për momentin nuk mendon se kjo ekziston. Për asociacionin dhe gjërat tjera që janë në tavolinë, nëse do të mendoja se do të kishte një zgjidhje më mirë, do të shpreha interesim, por në këtë moment nuk mendoj se ka një zgjidhje më të mirë që është në tavolinë, ka thënë saktësisht ambasadori amerikan.